Një propozimi i Korporatës Elektroenergjetike Shqiptare paraqitur pranë Entit Rregullator të Energjisë bën fjalë për rritje të çmimit të energjisë elektrike në vitin 2004. Këtë e ka bërë publike edhe drejtori i Keshit Andi Sarasani, por për herë të parë një masë e tillë po diskutohet në mënyrë transparente. Çmimi do të caktohet nga Rregullatori i Energjisë, propozimi që korporata i ka dërguar Entit para 6 muajsh, si thash. I ponderuar është diku tek 10%. 10% të rriti. Do jetë një fazë 10 ditore diskutimesh dhe besojt nga data 25-26 ditore do jetë takimi final me entin regulator të energjisë, po kjo është një datë që në caktonë enti, për të përsektuar se kush do jenë qmime të reja të energjisë për vitin 2004. Në lidhje me këtë probleme, zhvilluar një diskutim nga drejtuesi i Keshit dhe me avokatin e popullit, si dhe me drejtuesin e zyrës së mbrojtjes së qytetarëve, të cilët dhanë mendimet e tyre në lidhje me këtë problem. Për ne është e rëndësishme që të mbrohen gjithmonë interesat e konsumatorëve shqiptarë, e para, e dyta, që këto masa të bëhen me transparencën maksimale. Në këto kushte duhet bërë çështë mundur që strategjia e paraqitur nga korporata energjetike pranë entit rregullator tjetë një strategji jo diskriminuese, pra të siguroj barazin qytetarve, që do të thot, ata qytetarë që nëse nesër do të paguajnë një çmim më të lartë energjie, të mos paguajnë për të kompensuar ata qytetarë që nuk paguajnë. Pra, duhet të sigurohet një barazi e plot dhe jo diskriminuese. Dërsa masa e rritjes së çmimit të energjisë elektrike me 10% gjithmonë sipas propozimit të Keshit, do të shoqërohet dhe me uljen e kufirit maksimal të shpenzimit të energjisë. Gjithsesi, i mbetet Entit Rregullator për të vendosur për këtë propozim.